Mirë mbrëma. E vërtet. Edhe për rinoti e kum shu që të mi e kërveç mu plak me zër. Po pa djava s'po plakna. Se i kum bu analizat në avicin. Po drejt që të plak ti. Që shumë kanë dole analizat në avicin. I ke bu? Tha sovjet i ki, a i ki 12, 13. Kej, cakum pakum. Okej. Okay. Nese që kë grip që nga ka kop kete bizonit si jemi kurqysh, sonte edhe frosina, kom e knu një kong këtë gjatë të fështirë, po me që të grip, kena mja dollë dhe qysh. Gjysa bendit e në me virus, kësi COVID. Po, nas mungojmë, na e krymë punën tonë. Mirë mërëma, Klan Kosova, Kretë Kosova, diaspora, sonte, qëmar më safiri e kemi, Kretë të dini. Më së harojmë edhe mi uru, këshëndelat, po, krishtlindje, të gjithë besimtarëve. Po, krishtlindje që ishim para 3 dite, 3-4 note, kur ishim me 24-tin. 24-25. Edhe viti ri, puna afrot shumë shpet. Jemi me një atmosferë shumë festive, me një disponim shumë pozitiv, edhe po fillojmë, do me thonë, emisionin me një frymë të mbarë. Po, vesh njerë, po du me dvetë, kusht ka bukë, kështu zëshkane pe i trupit. A për të pëlqen? Shumë bukur. Kush? Për grimin të, më është për kujdes Ina Beauties, kurse për fustanin Enkelejda Shatre, për këtë korsat ka shumë madhe shtonë. Bravo, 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 bravo. Bendi, a jeni në formë? Si gjithmona. Patrisi puna mungën. Robi plakët kur dën vetë bendi, me frosina mujën, me mungjes Patrisit. Qfar djali o konë? Qfar djali o konë? Ta cpar zote. E ki një këto, se kumë folë me të tatë solosit. A e kam prurë ujën? Se dikush po ma levrit këto, po. E ki sigurimin këto? Nejse. Para se mja fillu me sponsora, pa e lakë pak fytin me arsikoll nuk mëj. Valla, heq këtë se ki. A po ta qeli, a po ta mshili? Jo, s'po ta qeli, po ta mshili. Një redrejnë. Viti ri po afrot, më sarani me bler si kolla e redrejna, mi mojtë sy të qelë, se veç na qëfar programi kemi, me një anor, gjishtat keni milpi, të ngu muzik. Me një jam i tre. Me nata e dytë e viti tri. Okej. Ku jeni me natën e 7, e ki poshë këto, ku jeni natën e 7 viti 3? Festojnë, vetë natë festojnë. Një mujë, zgjatë viti rritë në. Po, une avicenën... Ky viti ri për avicenën, po s'jelë shumë gjonat mirë. Qasë kom e full për avicenën? Ko, Tulli Farsana mi anisë për sëmbari, Robert. Hajde. E shnetën me pasën kontrol, avicena t'ja bëdhuratë në dorë, e cila është 30% zbriti në krejt lojet e analizave. Plus te që shki nevoj mi bu analizat, se ku kime shku dikon? Unë e kome shku për rrugë nesër. Nesër? Po. Mirë shku unë me i virë. Sa, s'kam pa e mi thi në telefon, qëtash në te bëjnë i tesë? Munë është me marrë dhe një gift card në depo, edhe në depo market me shku drejt në avicen për mi bu automatikë. Kur t'kthena për zisë, rësune, kur t'kthena për zisë, direkt market. Qëta shpethirin në avicinën? A thua të vinë se. Qëfar marketingu i bujmë mësë me mod avicina, është, mirë mroma,
Ama njëftet zonin, a? Qështu me grip? Ama kjo grip sezonal. Ko me ullëtu nesër që ka mundësi me ma dërgu dikon prej stafit juj me bun një test, veç me ma shtin goj, mës ma shtinin hun t'lut, na. Falim deris shumë. E s'ka lidi që jemi t'u gjiru, na, në t'vjena i lirisht të të bëj live testin. Jo, këto i kemi, na, këto, që e herës kalume, që kujkon këto me veti. Falim deris, natën e mirë. A thua vinë? Unë e për t'a bëj ty, këta në t'ma bëjnë mu, që kujkon këto. Ma ki boni janë. Po. Qa thanë? Po, qëtash po ma dërgojnë dikon, se për pak me haru mirë që ma shtine nërmenë. Se nuk po lejojnë tash, edhe me vakcina nuk po lejojnë, disa shtete të Evropës nuk po lejojnë pa test. Normal, po. Shpresoj që vinë edhe këta po e presim në rovi plogës për në vetë, analiza live. Që në ardhen doktorat, hajde, arshit si vera, po, oj, shalla. Sa të shpejt, mëre. Shobës, po. Halo, pa e mshilë. Telefonin, përshëndetje, a fërni, a fërni, a me boksa këta. A mu qua, dhënë mi u full, ma se... Po, me boksa fëllë si të ndërë këtura, po. Puna e i lodhë, që po bënë? Që e shtu ja o 6 lirë jëmë të i dhënë. Në kanë mirë për herë s'kallim me. E i kini ju t'ju jatë, u bo, Allah. Roberti ka nevoj për analiza, test, ka me ullëtu. A përshë që si ku më lafdu për badjava? Sa të shpejt, e. Halo, pa e më shirë telefonin, tap! Bëllë, sa një shtirë. Lase qanin. Kur morë mi morë fotografit? A dhemi kërë fotografeshe. Parim dirit shumë, nesë në aeroport, nora nërë më njëzë bësa i kini të gashme. Të folja, krejtë stofit edhe asaj shoqës të jam. Natën e mirë. Natën e mirë. Sa të mirë. Veç pak dvijeli se... Ta shkon me test. Si dziza mi ka qitë. A po, rap tap, më spritoni, më shkonin e për aeroporta e mu këthy. E me hup fluturimin, e me hup biletën, e me hup pare. Një telefonat, ose shkoni aty, i merë një për 15 minuta, kush i ka kushtet, kush si ka, pret nesën mën, qështu. A ki me thonë e sen? Ta shte i smut, për du me ditë, qka po hanë? Une... Pasta fastat i qkyva. Edhe me grip? Edhe krejt edhe me grip. Qyre, qky grip që është tash për momentin, dikon e ka kop, as ka apetit, as kur gjë, që une apetitin, mashallah, shumë mirën, veç që m'ka... Bloku. Bloku pak, po. M'ka sulmun në kordet zonit, në telat zonit, po. A një mirë, ashtu kështu pasta fastat ishën të qeli edhe pika 3, a dikon... O, i shalla, kanë qeli, pak ma largë. Po më në jashtë venit. Rrini gati se shumë shpjet kina mi u të regu për pika tjera që kanë me u hop e keni me po pos ma ofër edhe disa nga ju që ju ka dok pak ma largë. Dhe me qatë shumë pos gjanohet pas na fasta. Po veqë në esaj ju këmë të regu, esaj ju më të i lavdu e të i qëras shëshnin e shëqet. No shëqet që shpihojnë pastat. Po, uni. Uni Cosmetics. Festat po afrohen. Prandaj, mos harone, klikoni website www.unicosmetics.com për shumë dhurata festive me zbritje të mdoja për më të dashurit tuaj. Uni Cosmetics ta kompleksën baba dimrin, që kjo për më pëlqen? Ue, ta kompleksën baba dimrin, në kështë qëfar dhurata kërti. Me qëfar dhurata, sa mirë. Bravo. Veç edhe i smut edhe pa qef me ulse, me mobile që thujnë, me sene produktet solosit, Rock your space. Rock your space, man. Definitivisht, Solosi është baba i foteleve, i tavolinave, i ulseve, i lampave, qëfar lampe bre? Gjëna me nalë. Së për marrë të shpia? U, që ta shkina pushim, këtë janorin du me marrë, valla. Marrë këtë studion me vitë. Këtë studion të mo me vitë. Gjëto banisë. Sa është ora, mësë povënum? Healthier underline lifestyle. Bravo! Mësë me posti që të kurs di me thonë. Po, për festat fund vitit, ose për ditë lindje, ose për qka do, mësë se leni familjar të juj, ose të dashurit të juj, pa panikësi dhuratet mje si healthier. Swiss made. Edhe, kër është dënë më rahatu me kerë, në shërret, në të shkon rrugës Prishtin-Ferizaj, po të bëjbe
rahatosh. Unë për vetë jam rahatu, sa të së më dheske, pa e shtypa të së pa dheske. Se për kërë, në të fare. Qa kemi tjetër? Barcoleta. Më, ti si këm guzë Gjakovar, që këm ka dolë, ki ka mërmoni nëmër 2 Gjakovar. Që që më të kanë zëjtë? Së bëjanë marë. Ama që kjo Barcoleta është për juve kështu mirë është. Fjallët mira kemi. I shkonë Gjakovari, Drenicoku dhe Lapioni. Hajgore se Gjakovart nuk rinë me katënorë. Që ka shkë i shkurt. I vdish njonit, i kish dek njonit gruja dhe në vërim, po fillën shi, vetim, kja met. A i buri vet, tunajt atë në vërim, tha, po getë qimriti se e kolli dhe atje nalt. E furt, shumë furt. E furt që kjo. Allohin, në detit Shqipnis, i shkon të umyt një Amerikan. Okej. Edhe të bërtitaj, please help, please help, që lë një i malisheves gishtin hunë, që të në plosh. E, në unë të gjivësha, sa ke mësu anglishtën mamit, kishe mësu nëtë. Shumë bre, shumë komendë shqiptarës. Shumë o këpo, dhe me kësë, nëtë me qëllu në e Amerikana, në e Angleza, në e... Po, shonë, në deti, po, gjësë ishe shqiptarë, po. E shtonë dim, unë e kësha pështu, pa, please help, në nësimi. Një që banë të i rujtë dhentë dhe pikallon ofër një shkrimtar, një poet me libra, një kne dhe pjafrot, ti që bonit pjabon. Dashnia e sinqert është arma më e fort në botë. E që bonit veç për këqyshtë dhe pjabon, e tenka, a tha tenka ti që në ropt. Po jeti. Të nëzirë dhe ato. Të nëzirë dhe ato, po. Qërë që kjo shumë e mirë. Pishkrun mesajë. Këjshikja nalt. Kësaj këjshikës poj. Këjshikja qëshje. Kjo mirë valojnë një qëshjeni uho për sina po moti. Po më vjen keq që po të shkruj, po më vike keq me thonë kur të shë, ma mirë me shkrim. Adin kështu kur të shë, po ma mirë me shkrim, po të thonë. Shkruj më rëshlirë, qka ka? Valojnë bre që një thrinat gjëmë sys po bujna. Maru të e zeqa gjithë notën të qu dashni. Edhe fëmija së më po flajnë, aman kini kujdes se valojnë së po mujna me flajtë. O, pasha zëtim, pa jakput zë, shpisi tybe në kumlonë, se që tri natë jëmë të përnu në drift notës. O, më falë për zëtim. Zëq, po, prëtë zëq. Klonë zëqa. Pishkru, i ka shkrujt dykush, një moshkull, një femnës, i ka shkrujt në rjetët sociali dykur. Qëre, s'po të ngusim o, s'po të shordoj më ma shumë, veç edhe një pytje nëse bënë. A muj me shpresu që nëjtë ditë, unë e ti kena muasish, kështë kena me posë seks. Muasish! Kjo, ha, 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 kur hish, harëje. Vesh nësë du bof nëj lut e tretë botërore, ose në ka pluft botën nëj pandemi globale. Tungë! 2016 një ka shruqke. Ljo, që kanë 2021, në qëtash? Mirë dita. A dhe nuk i lajmru. Po lufta e tretë. Jo, për pandemi. Bravo, Erjon. E, temat. Qka na ke përzirë? A, temat. A i kini në drugumat e dimrit? Shqiptori par ro, bura, denjë të gëjtë. Edhe par shqit me najmen, adin me konë rezik, së shkanë me ndru. Kjallon, së këndru. Edhe që dimër pa problem bujnë, kësire poshë, zotin ka bo fotografin në gumë, qash që kanë hongër. Kakë. Mësë t'ju bojmë reklon këtë me që shesin guma. Edhe avicena, për më duke t'ja ka njësë dhe guma me shqit, qëtash. Qëre që fa fotografie, babadimni të edhi o gjokën. Baba dimër si vjetë e paske dhi. Kërë farë dhe rota. Shkoj me trodhës. Qa thume qëta, hajtë. Qëtiparët. Qëtiparët se të shkri. E se kësë di që akom i lypë, dardalecit, dardalecit. Qa i lypë, Robert? Këtë karotën pështë. Sko që mjë dhonë dhe vitë sholin. Sholin ja pas ka lypë për getë. Sholin. Qëtiparët se të shkri, Ljoqka. Edhe një tjetër.
edhe një tjetër rekomandim me Dardalec është shumë e mirë, çerkë. Shes Dardalec i pa përdorur kuti, tasë më të ara. Shumë e mirë. Kutia në Shangarep, që i theshin këtë në herë, një karot, gurzit edhe këto degt. Pas më tarë, pas më tarë, po. A qëre location në shpi. A kemi edhe një? Me këto i përshëndes të gjithë gërnot që atë jaho zemrën qëri kjere, 2021-a, 2022-a, a i valen syla me taksi shkon punë. E në gëtës ke këta gërnoqa. Qërë e ka qitë në tabela në Gjermani edhe në Amerikë, ma t'ju konë kjo, edhe unë i kumë posë tabela të robi me emën, kur që 45 dolarë është ekstra, po në Gjermani dhëtë me konë ma shtrajtë. Qërë e loqë, kam i kalëzua ti që dhe me gërnoqa e nana, po na vëzisim kjeret shtrajta. I përshëndes edhe i lësë me ordë si vjetë të bujmë gujgjë. E, masi është puntata që i thojnë Shqipni, epizodi i fundit për këtë sezon, janore në kemi përshim, shifemi në shkurt, ju që po mësoni, që po kryni shkoll online, lirisht mundi me bëtë që të farfore. Ja fut gjëma të sabilja, laptopin për para, moskën, syzat, to që janë asë i kutia të frizer, ka që jau qesin perikat. Po, për modele për plak. Ku e dëna ja profesoresh, a jetë e asje? Ma mësot online, bre, qka më nëshme morë veshë në online? Kur gjo? Jo, më së gojtë se. Vjetë në që ti de, edhe që është të mësëni. De i sas në qelin, shkollat, kafiqat, diskotekat. Jo, shkollat, jo, të hapëna. A pëshetë, së mësën vicanet më rapështa, ka njërë mësën e vëzë. Ka pëse edhe mirë. Më edukue. Që së sende. Ej, sonë të kena më knoshë më abet me një mësafir, qashtë mire kemi, që kemi meftu pas pak. Pa humbur kohë fare, eftojmë të madhin që i na inspiru, këgja, one për veti shumë e këmë për cilë dhe e këmë këqyrë. Gjethë e kemi për cilë dhe e njohem edhe. O, krejtë, Kosova, kështë Shqiptaria e kemi këqyrë. Ska njëri që se njafë. Bashkë të këqyrën që shko me një vetën të ashtu saj që një kohë sështë të marë mu me këtë punë. Eftojmë në skenë. Please welcome Ermal Mamoqi! Bravo, Bendi. Ermal? Bravo. Hej, Robert, faleminderit shumë për ftesën. Jam shumë i gëzuar që po kthehem në një emision që më nxjerr mallin e xingut. Sidomos banda. Çka po të thonë me këto? Ku më di 100% i ka ardhur deri këtu po. Jo, Eriona i ngjan si ke vinës. E mban mend këtë. Ashtu çfarë, i kam edhe flokët e bardha. Ish pak të largoj këto se. Po edhe kështu si e gjatë. It's okay. Ke vina këthjel, a? Aja të këthjel. Po, këthjelon. Aja të këthjelon. A të kara me për cilë emisionin, Ermal? Po, më kara, kam për cilë disa nga ato tëftuarit. Kam pa ca drama që kanë dozu, ca pytje që ti ke bërë dhe kanë shku virale. Po, po. Faktisht, po ma mërë. Po. Se dhja ju kanë gjobit për ato, po. Jo. Se do në mua në ku. E kemi plus 14 aty. YouTube është pa cenzur. Robert, po dash ka me korruptu që të. Ja, definitivisht, definitivisht. Edhe sot këm qenë me një radio Musafir në Shqipëri. Edhe ma boni që të pyti. Edhe i thashim ka shumë keq. Po, kanë qenë Floriani me Rezartin. Rezartin, po. Edhe ati si u bu ma beti. Se edhe sot të kanë me prit që me ty kanë me bo këta shosë. Se jënë bo dy budalë bashkë. Jo. Këna me folë shumë sene, që ka të punu Ermali kone e fundit e ketë, edhe unë e pritë shapja të nërë ata komedianat e dytë aktorët të humorit, u boni mu abet qaqë shumë serios edhe unë ngella, ata ndroj, edhe ja futa në më me thonë. Oke, oke. Ta shpesh harë u nëjse, Robert, mësë s'ki nevoj, ta shë në detoje,
Shpesh harrojmë që jemi, do me thonë, transmitime, këtu që kem kamera, dhenë kë ma mirë se na nështë ta këtë punë, pi u kalëzë i publikut edhe Roberti harron ma shpesh të one, kështu që folë. Kështu mosh, kështu plus 14, të që jo, ka qenë familjar, ne kemi qenë familjar, dhe bilis kemi pas edhe një grup njerëzis nënat me fmi, vagoni nënave me fmi, në me? Po, kishim dhe nënat me gji, ishin kërështi i parë. Po, ka qenë ajo rëbërti. Që këto fëmijët bebe dhe pas taj... Po, këto mësafir që kam pas me fëmijë që s'kam pas ku milane, ka pas atë pjesën gujnojnë, një të rrëtë të dhe. Ka studio më rëve no. Ka studio në keni pas. Mas kemi mundësi me audiencë për shka Covidit, së kan leju. Po, dhe kur të fillojmë, kemi me bodi qka, se ndrysh është kur ke publik, është shumë ma mirë kur të një në të qesh, dikush publik. Japin ritëm, jep një energi tjetër, po it's okay. Ermal, po të falenderoj që ke ardhë, thank you. Jeni një busy guy me këto... Me një agent bag në gjeshëm. Kogja në gjeshëm. Agenda këtu ta e në të në gjeshë, agenda. Faleminderit bashkë që ke ardhë. Je, faleminderit shumë. Në fakt, unë jam shumë një... Si të është... i lirë dhe i zënët një të në kohë, por gjë që më shqetson shumë, është ku shof njërës për shumë që nuk kanë kalendar, edhe nuk kanë agent, edhe këta njërësit që ti i mërë telefon, edhe të, e, do vishë përshyka, po vi, edhe njërësit që janë në punë, ose që kanë gjera për të bërë, po, angazhime, duhet me rezervu shumë kohë për para. Për shumë, u me Robertin kemi folë që në vitin 2020, për këtë takim. Shtruhet ty, tja. Ako ma paja fillu emisionit, po. Kam të men të bëj një kësilloj show, a të vishti të unë. Jo, si këmë tonë, kënë ma ka këthy, se... Tu i parë në Instagram ku gjenë kohë dhe ku gjenë ato komente si ja gjenë, ato përdrejtë që në shpesh i marë, po e qëtë, i qëtë Ermal Mamaci në mes. Këshishë si ja përdorë ato të të të. Ku i gjenë ato i dërgojnë, fonë sa ta? Kam një ekip me të ndrejtën që mërët me ato dhe punojnë, janë 4 veda që janë, administrojnë Instagramin time dhe faqet që në përdorën. Në Kosovë, kejtë Shqiptaria dojnë, po në Kosovë të kanë njekë shumë edhe dojnë, shumë dojnë. Po atë unë i du shumë. Dhe jam shumë, ndihem shumë mirë tu, më pëlqen shumë edhe dialekti kosovar, edhe pasi që po thu, më pëlqen shumë e përdor. Ani bre? Ani bre po parës kërë po provo, ani bre? Sa mirë. Kam shumë qef, po e kam shumë qef. Interesant që shumë pëlqen, për shambull, këtë në dialekti unë dhe neve dialekti këtë në amë. Se neve në pëlqen aja që s'kemi. A mu i me ditë qysh njifën e ju dy me zvete edhe qysh ka ardhë puna, e konë të në emision të Ermalin të njërë? Jo, të Ermalin s'kum qenë. Jo, ka qenë vlaj ti. Patrisi. Po. Po. Vlau si shkau. U, po Patrisi se kemi këtu. Po, Patrisi ka qenë, kanë qenë të Ermalin me tunën. E qysh njifën e? Unë e konë, qysh njifën e? Pas në po a qenë. Ma ne dole e reha unë Ermalin të Ermalin. Ja, ka qenë emision shumë i përfolur aji edhe shumë i ndjekur, do më thënë, shkoj në pik audiencë edhe besoj se folëm shumë, do shta gjysme emision kemi folë për Robertin. Po jo, raportet e kështu bëbëbë edhe Patrisi, adina është fjallë, Kosovë, Kosovë, ja i në makinën mja dhonë vlatë edhe të tavonën, së ta këthenë, va vlatë si shka, adin kështu, së tim se e kemi përdojnë në ato, po, e Shqipëria di që ka dojnë, sa fonë sa të mu, ato se paske vlatë, është të bëjë madhe, ani me 50 mjere, pa të më krymë, Ermali, se... Po, që të cumë. Ermali, kove të fundit jetë u marrë me një serial që kom pas rastin me ndjek edhe dy epizodë. Po, është edhe në Klan Kosova, seriali është... Po, unë e për të njekë në Klan Kosova, po. Shumë i mirë. Yes, edhe... Tregona diçka ma shumë rëthina. Po, është një, le themi, mundësi, një dritare tjetër për të shpëtuar nga pandemija, duke qenë se gjitha kinematu më pjuta. Edhe unë s'kisha mundësi të bëja një film. Edhe thamë, që të bëjmë? Bëjmë një serial, sepse televizionet janë hapur, edhe duke qënë se ne kishim një loj skenari, e zhvilluam, edhe doli një serial që besoj se lethemi ka rritur standartet e kësa industrie në gjithë vëndet ku bëhen serialet Shqip. Sepse pa gjukuar, ose pa para gjukuar njeri,
Nuk më pëlqejnë ato serialet që futen aty, futen me një studio, i fusin aktorët, i vënë kamera e thonë luani tash edhe s'do asgjë. Domethënë shumë çip diçka definitivisht. Yes, ky është një serial i cili ka një frymarrje tjetër edhe domun po ta shikosh, është dinamik, ka dimension të një filmi edhe besoj që është vetëm fillimi që kjo lloj industrie e serialeve në televizion të zhvillohet edhe të orientohet në një tjetër standard. Cili është koncepti kryesisht i këtij seriali për ata që nuk kanë arritur më po hala? Okej, un jam Dani në serial. Kush ta gjetë emrin? A e ke vendosur ti apo? Jo, e ka gjetë A ka në Shqipëri shumë Ramadana, Dani që i thinë, apo ti danë kjo të pak... Dani në Shqipëri e shkurtimi i emri Daniel. E, okej. Okay. Daniel. Qënë të na Ramadan. Dani. Jo. Jo, ka Ramadan edhe kene, po janë janë pak të vjetër. Po, edhe ata si thrasin heq. Edhe të na janë të vjetër. Ata me mbi jemi një thrasin. Zakonisht janë mbi 56. Po. Atë këtë jem të koncept. E po, Dani, po, Dani. Ato, ka tjetër koncept Ramadani? Jo, jo, koncepti Dani, koncepti seriale. Se janë isë. Ashtë mësë shnej gjo, e keqe, Dani. Jo, jo. Pasha Dani. Shujtë, Dani. Po, unë jam një regjizor që punoj në një kompani marketingu, në një kompani reklamës, dhe kjo është jo pa qëllim, pasi është një mënyrë shumë natyrale për të integru product placement, sponsorat, të cilët në bështesin projektin, edhe shumë e thjesht për ne që ta bëjmë këtë gjënë. Pastaj, nga ana tjetër, mos... Të lutem, boni mua bet ju se koncepti është shumë. O arsikoll, o redrejn, cëllën du shpirt. Po, pa ndi shumë, po pik të drejnin. Dani, na duhet edhe neve një femër e gjatë bjunde e bukur me në shërbysu, në s'po jam e zoja, heç. Po, termali vishë kërë fosë që në aty me asi, si thuni në Shqipëri jetën me të. A bune si kërë që bojnë gjithë këtë rrugë tani, a do dojë qikë masaj. Edhe? Gëzuar. Që e prytë pak detaljok të fytin, gëzuar, e këmë përcil, e këmë përcil njënë një piesë aty, një skenë, ti në një zyre, edhe ju kanë dëgjua jo eksi jëtë. A, po? E ti aty fillove dhe si me qajtë, aty ishe i mërzitën, aty diqka. Po, është një moment... Ashtë i lidhë me dikën tjetër e... Po, atërë, dhe tani mund të atërgoj, sepse ka artë momenti, donë është zbuluar një gjarja. Unë jam një regjizor që punoj në këtë... Punoj në kompanin e vjerit tim, sepse unë jam i lidhër me... Jam i fejuar me gocën e përnarit, por ndërko... Jam akoma i dashuruar me ishte dashur në time që ka ik në Amerikë dhe kthehet të punon ke kompania Vjerit, por ndërko, bëj dashuri që ditë në parë me një modele që punon me një reklam kosi. Edhe është jetë shumë e komplikume, edhe nuk ishte qa meni e ka pasa Claudia Brahime që është edhe skenaristja këti seriali, po më ka vonë shumë vështirësi, sincerisht, edhe me familjen, edhe... Për ato skena, a? Po, nuk ose janë skena e kështu të fikshme, po... Po, në fakt, shumë interesant. Se do është ta me pytë, po, falë, kur ka me ardhë momentin shqiptari me u puth, me aktorën, aktorët me u puth, s'po flasim me bo ma shumë që Jugoslavije, Serbia i bën viteve 70, a kam bua si skena. E ti kur do viko moment, Robert? U, më të shënë të qi, filma Partizane Gjermana, e morë me më bëshku bua, konja. Po, atë Gjermanë që atje, bop, e pisha atë kisha atën, se shumë stres lo lufta, te heki stresin, po. E te na, nuk e dija ka pas në i film, në i skinë, diqka kumë po. Ka pas sa skinë e kështu. Edhe në Kosovë, po. E di ku do vi këj moment, këj do vi ku gjitha aktorët, si burra, si gratë, ndajnë nga burrat dhe gratë. Po, këmë tjenë single, definitivisë. Edhe tjenë të lirë, të bëjnë qatë dunë. Edhe vetëm këshu ka për të zgjithë kjo punë. Shtirë është me mentalitetin shqiptarë, me punë në artë. Po është shtirë, sepse shqiptarët nuk e këptojnë. Sot e kësa ditë, do më të në Tiranë, imagino, unë kam një puthje koti që Baby Kiss që e në atje. Baby Kiss, po që vëllë. Bilesa erë edhe kemi bërë sikur, edhe njerës i thonë, ua, për si e puthë, tja, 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 ua, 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 nuk është momenti qash romantik sa duket. Jo, nuk ti e një
makineri që po ekzekuton tekstin edhe rolin që t'ka dhënë regjizori, kështu që i martu me fëmijë e puthe. Merr i madh, merr. Merr. Po, it's okay, do e kalëm. Po, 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 besoj që. Cila është një ndodhima që sharake që t'ka ndodhë Covid fundet? Të Covid. Sigur kur të pyet kështu është. Do të më menu? Je, do të më menu, po ani shoku im do më thot ky është ëngjëlli mbrojtës që më gjen zgjidhje. Po, bre. Mësuj një ide, mësuj ç'a na ndodhi. Ai doni? Jo, jo, jo në serial. Përgjithësi, ç'a ka ndodhur? Në shpërgjithësi. Në shpërgjithësi. Po për atën e po të pse di që ti ndodhen. Asun e kur nuk di se ai a din se neve ç'a shpesh na ndodhin do të thosë, janë unë kurse kisha shumë të më zgjidh cilla ka qenë ma atën. Amo Ermal, mamo, që nuk mundesh më nxon gosht kor. Kështu që unë e di që Ermale. Ë? Po. Atë, isha me Xhodën. Xhoda është Irgen Çela. Okej. Okay. Është ai aktori që mban portokallin gjallë. Po të mësishte ai. Po, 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 definitivisht. Shumë është tani. Edhe ishim në Kukës, është një lokal në Kukës, kur vjen për këthe, që nësi ka që lokali, po ka banjo të poshtë. Edhe futet ai në banjo, edhe futem unë ke banjo në gjithë, edhe nëse, ishim në banjo. Sa mund të ndodhi në banjo? Bëhen sa zhurma në banjo. Ky thotë mal ti, po, asë të njofta. Nga zhurma, edhe qesh ai, qesh unë, po mund kemi qesh një qere kore. Po të them... Po, a na të banjo të burave ku futën kështu... Këta jo në hipave ti e dy vera. Edhe të ashti për i zhurme. E, po jo lot, gjak nga sytë. Edhe ka ardë gjithë lokalit zbytën poshë, u futën në banjo. Qa ka ndodhë? Edhe këshifë, qa ka më, që që ishin këto? Edhe pas taj me që ishin gjitha ty, po që afuam, po më një pes të vogël. Të bu Ermali, që loja një kusha. Morëm i valën. Edhe nuk e kemi lëshu ujnë fare, atë në u përshafumi një aty. Tja, kjo ishte. Ndodhë. Anja, pëshe? Gjetëm. Shumë e mirë. Ermal, atë mungon show emisionin që është? Robert, ndoj një herë më mungon, po me thonë drejnë së merë mali shumë, sepse unë të ndjejë ty tani, është një, dhe po them që, atërës, po them që andjen ti, po them që andjen jonë, ose që akëm kalunë, është një sfit shumë e madhe, është një konsumi jashtë zakonshëm, edhe në bitë gjitha, du të them tësë, po them për televizionin të ujë, por në përgjithsi, televizionet, nga pikpamja e organizimit, produksionin, nuk i kushtojnë së shumë rëndësi pjesës mbrapa skene. Edhe shpesh herë për shëmbull, mu, ndoj një herë për shumë, është dash me, ku di qohë, me fut vetë lopën, ose me mor vetë ato instrumenta, ose ku di qohë, edhe ti është vetën të umor me të tuarin, me publikun, me kameramanët, me këtë, edhe vjej punë pasaj që ti del çdo javë, edhe publiku pasaj të lëpine, edhe pasaj të thëtë, mëse së gjë edhe të hedhë. Ta shi, nuk po them për ty, po flisha për vetë. Po. Duke ndjerë këtë, pash që po konsumohesha shumë nga brënda, edhe pse po fitoja shumë, e thash, hej, duhet bëjmë një stop, edhe në qovë se mund them diçka pa modesti, është që unë kam një të zhvilluar shumë atë aftësine intuitës, ndjej kur is going down, edhe ditë bëj hapë mrapa, edhe pse ndë njërë shumë e vështirë bësh hapë mrapa. Po. Shui që e ndjej kur është momenti që nuk jam në form, edhe u tërhoqja, me mendimin që duat bëjt diçka tjetër, edhe ajo që bëra janë filmat. Po. Edhe me të vërtet, ne patëm shumë sukses, unë me ekipin tim, bëm dy filmat më të ndjekur në historinë e kinematografisë shqiptare. Dukisht mjalt, I Love Tropoja. I Love Tropoja, po janë filmat më të shikuar ndo njëherë, më të shqitur në industri, edhe kjo filloi si një form, le themi, jo krye ngritje, jo inati, por, si da them, i thoja gjdo regjizori, në kam thënë shumë regjizorve, më merë ke firmi jotë, më merë se të bëjmë i gjë shumë të mirë, më merë se më bëjmë aktor. Edhe maksimumi që i roleve që merja ishte që nuk e ti lidhja këpucët Jonida Vokshit. Po. Kaq. E, rolet vogla që të parënësishme tjere, edhe
Në këtë moment, kur ti kupton që ok, nuk ka për ndot në erë, po ti e ndjen që hej, gjëja mund të bëhet, edhe do ta them më vonë pse si ka ndot, pse unë mendoj këto që mendoj, dhe pse të tjerët mendojnë atë që mendojnë. Unë futa në disa kurse regjie, edhe disa kurse produksioni, për production manager, edhe për regji filmi. Madje një nga kurset që kam bërë është me të madhin Martin Scorsese. Dhe mësova si bëhet filmi, mësova si bëhet produksioni, mblodha ekipin tim dhe boom. Bravo. Dhe pastaj ti e bën sa herë të duash të gjën. Çka ju kishe thonë tash atyre që nuk të kanë marrë ty role? Jo, do t'i them faleminderit. Po, që s'u keni marrë, edhe kishte. Shumë faleminderit sepse nëse do kishin marrë, unë nuk do kisha bërë këtë që kam bërë. Sepse unë e di shumë mirë, po kalojmë tash tek ajo që unë bëj tani, po. Që janë trajnimet e zhvillimit personal. Edhe këtu dashta më dash? Po. Yes. Unë gëzohem shumë kur ndodh një gjë e keqe. Si më ndonë keqe? Bëllet një derë dhe ta bën të rritë. Ah, po. Yes. Unë besoj që ndodh diçka në një gjarjet. Po, edhe unë e kumë pas një kësën. Jo një, po ti duhet e kështë pas gjithmonë. Gjithmonë, po, po nuk e... Nuk rrita me ndosh që ka ndodhë. Se unë po ti them gjithë njëzve që basit ka ndodhë një sfid, një vështirësi, një problem. By the way, unë ke stafi im, i trajnimeve, ne kemi ndaluar që të jemi fjallën problem. Në që se ndodhë një gjë që quhet problem, gjithë se cili vjene dhe thotë, herë marë, kemi një situatë interesante. Edhe, oke, edhe ndodhë një gjë që quhet e keqe, dhe themi, sa po ndodhë e gjë, ja? Që është e pavëlqyshme, dhe themi, wow, kushtë e disha dhuratë të dhona vitani. Sepse ne besojmë dhe dim dhe është e provuar që... Çdo gjë ndodhë për një arsye. Yes, çdo gjë ndodhë për një arsye të mirë dhe... Mënyra se si Zoti, Universi, bëhet veti qa dush, ta sjell dhuratën, ta sjell, ta paketon me një lloj problemi, edhe ti e merr dhe e hap. Por më përpara duhet të kalosh problemin. Pas keve të njëjtën mendim për këtë. Oh, kur keme pas një kështu një organizim, trajnim këtu në Kosovë? Atëherë, faleminderit shumë që më pyete, sepse du t'i ftoj të gjithë në Klan Arena. Klan Arena, këtu? Klan Arena, po. Në shtëpinë tonë, këtu është, këtu dhe shumë bukur është, po, madje, madje Prince Cafe është, më falë se më zbëra reklamë, është mbështetës i onë, dhe... Jo, s'ka lidhje. Dhe Klan Kosova është partneri onë mediatik. Shumë mirë. Për e në mbështetës të këti trajnimi, do tjetë në datën 22 dhe 23 janar. 22-23 janar. Po, është unë e djelë. 2022-ta. Yes, është një trajnim shumë që do t'ju shpërthej mëndje njerëzve. Madje, unë përthejmë të ashtë në qovë se mund të vendosni vetëm, është një minuta jo video, që njerëzit të shikojnë. Po. E vendosim tani? Po. Ke menduar në një herë që të shkosh në një trajnim, që të mëson gjëra që nuk ti kanë mësuar as një herë në ndonjë vënd tjetër? Të kontrolosh emocionet, mendimet, si të regulosh mardhënjet me tjerët, për mbi gjitha, me veten. A e ke menduar që ka trajnime që nuk flitet dhe të zëgjumi? Por që kërcehet hip-hop, house, rock? E di që në këtë trajnim që eshet nga fillimi deri në fund? Në këtë trajnim, ti prek zona që nuk i ke prekur ndonjëherë. Dhe jam shumë i sigurt që në këtë trajnim, ti do të takosh për herë të parë veten tënde. Këtë fillim viti, bëj vetes një dhuratë që do ta mbash mend gjithë jetën. Të pres në trajnimin që po ndryshon jetë njerëzish, sepse nëse nuk po përmirësohesh, po përkeqësohesh. Sa bukur. Yes, kështu pra mi që unë iftoj gjithve me datë 22 dhe 23 janar në Klan Arena. Gjithë ju që keni, kush mund vita shofi këtë trenim? Ose mësa kujti nevojitet? Vidën e pon, në tregove, vidën e pon, data dijen kujti nevojitet, gjithë kujti nevojitet kjo. Po, pëse si gjithë kujti nevojitet? Unë do vi, pa tjetër do vi. Pilot prishës një stame kanë atendu, kanë marë pjesë në të dhe kanë pas fjallët mira për këta, me ndo ndrysho, që ka ukonë dhe një. Ndo ndrysho fito. Ma kanë tregu dhe kanë livdu, kështu që kishim ardhë dhe në. Yes, jeni tëftuar edhe me ndoj që do përjetoni ca gjëndje që nuk i keni përjetu në jërë njëtën të uaj. Edhe, le kemi një klauzol, kemi një, le themi,
një garanci. Për gjithë ata që do vinë, do blejnë biletën edhe do vinë aty. Nëse ti vjen, e ndjek trajnimin të dyja ditë, sepse është dy ditë, por nuk është e njëti kontent, është po, vazhdimi. Vazhdimi, po, dhe dy ditë zotë. Nëse vjen, shikon trajnimin, dhe trajnimin nuk të pëlqen, ose nuk të bën punë, të nesërme, ti vjen, na merë telefon, vjen këtë zyra tona, edhe na thua, nuk pëlqeu trajnimi, nuk më bëri punë, e ne të kthejmë lekët 100% pas i pyetje. A ka ndodhur dikush me marrë këtë telefon? No, asnjë. Samir, po Samir, çfarë mundësie, i kthejmë lekët. Nëse trajnimi nuk pëlqeu. Po jemi aq konfident jemi ke cilëtetin këtij edhe ke fuqia këtij trajnimi. 22, 23 janar. Shtunë diel, po. Shtunë diel. Mos harroni 22, 23 janar. Mendo ndryshon fito. Mendo ndryshon fito. Po. E. Në vazhdim, e kom një musafir special që na ka orë nga Anglia. Ermal, nuk na merë kohë shumë. It's okay. Një minut, dy minuta. Please welcome Mr. Monopoly. Ajde, zemë. Hello, Mr. Monopoly. Hello. Ky e ka një të mirë s'flet, Ermal. It's okay, good. Oh. Ky veç ti jep lekët. Ky jep vetëm lekët. Okay. Sot para ditë ja kom dhënë një dy shloka, kështu po s'po fol kë ka span kokë as kur gjë. Ermal. A kom në angu biseda? Ky dëgjon, edhe kupton, edhe pse është nga Anglia. Okay. Po ky s'ka çka me fol. E ka kryt folën, e ka kryt ky muhabetin e vet. 113 shtete. Ka shit 300 milion kopje në 44 gjuhë të ndryshme. Tash po e bën edhe për Kosovën. Për herë të parë në gjuhë shqipe, për krejt neve, për familjet tona, për fëmijët ton, për diasporën e për krejt. A ke lujt monopoli? Me ble loj për fëmijën tën në gjuhën shqipe. Yes. Shumë gjemi. Ermal, ky agja që nuk flet, që edhe nuk shikon, është me një madhë, është me një madhë, po, i ka senet. Tash vjen edhe në Shqipëri shumë shpejt. Unë besoj që është gjithë shumë e mirë kjo që pëndodh edhe me Monopolin. Loja Monopolit është një loj që unë ja u sugjeroj gjithë prinderve që ta lozin me fëmijet e tyre. Po, me imsu fëmijet. Sepse imson fëmijet se si të bëjnë biznes. Është ka që thjeshtë. Jënë hapa të parë. Po, veç unë e vjedhësha shumë vjedhësha. E morë me më pol që e puli loja me saksofonistis. Unë i vjedhësha shumë vjedhësha. Kom pas qefë si i vogër, po që tash nuk jo, dhe ja pun. Po të bësh lojë korrekte, them, po. Ti mëson fazat e parat ose edhe të fundit të implementimit biznesit, si ti investosh, si ti rush lekët edhe si ti... Blesh ato tokat, ato e shpijat, ato sena në këto hotele, e sena ku për që falë lezeti, po. Kërë që isha nesër, si kisha 50 cent për burek në shkollë, po që falë lidhje. Këthejhemi tek Ermali. E, ky masi s'po fol ka na me këto skemi mua bet. Mirë se ke ardhe. Me së Monopoli je i lirë, vlo. Ik vlaj, s'ka që. Go. Thank you. Thank you. Kujdes shkallën. Po, o, që atë dy bëth Atina. E ka pru Monopoli, s'pë din me shku. Thank you very much. Ermal, a ke Akademinë e Arteve, apo... Po. Kam marrë liceum të Akademinë e Arteve për Kanton, në fakt unë s'kam bërë as i ditë aktrim. Okej. Okay. Aktrim nuk kam bërë. Aktrim jo, po. No? Si të thush, jam muzikant profesionist. Bravo. Kam marrë për Kanto. E di se të kumë dëgju shpesh edhe në misin të edhe ku do që ke qenë, e di të isha me knu, mos është prej aktrimit, se dhe në aktrim kur putë është dush me pas vesh. Ma vesh du me pas gjithë shysh, po, për milion syzat. Edhe, sa projekte i ki, sa kongi i ki, Dikone fundit i ke lanë kredë, mos kes... Mund të kemë po 3-4 albumes, më sa majmen, po nga më të, le të themi, më të famshmet ka qenë e grupi The Dreams, nuk e dija e majmen, kam pasi këngë, kemi pasi disa këngë atere, po atere kërës ka pas as një grup shqiptarë në kuptimin e këtyre e muzikës dance, që ishte në mod atere në atë ko. Cili vit është kë? Kë është viti 2003. 2003. Cilin profesion e bën? Sa vjeç ke qenë në 2003? 3 ishin xhaxhi. 3 vjeç. 3 vjeç po. Mashallah. Cilin profesion e bën? Normal mame që. Ti mbahem pak. Sa 3 vjeç po. Na të lasht. Wow. A dhe Robert Fari. Vogël. Çfarë jeno ti Ermal? Un jam 82-shi. Ty gjen kë 4 vite pas meje, un jam 78-a. Co ke? Pas ka dhe më kesh. Ka dhe më kesh. E kemi babukën aty, padëris dhe në ish. Ciao, babuka!
Me va. Ai, tu e ngrit flamurin, ai kalim. 912. Kështu e shkabre. Po, hajde pyte, edhe ku du me shtime knut. Sorry, më falj. Se kem të full për këtu akademi në artëv, muzikën, anekni. Cilin profesion, pëllojmë anash përfitimin, sponsorat, gjitha gjanat, cilin profesion e bën ma me qifte? Cilin profesion ta dënë zamrat? Aktualisht, për shëmbull, profesioni që po bëjmë ma me qef është trajneri motivimit. Ok. Zhvillimit personal, sepse është diçka që përjetoj një loj satisfakcioni në nivel që se kisha përjetu asjerë. Do më thënë, kam marrë duart rokitit e publikut nga kur kam zbrit nga skena si këngtar, kur kam zbrit nga skena si aktor, për humore, për showman, kam marrë duart rokitit e publikut, bravo, naknaqe, etjerë. Ama kur tjetëri thot, hej... Kam su diçka për e te. Shkone, kam digju edhe fjalë për shumë, sa po më ndryshoj jeta. Ose ku ke qenë për para, edhe kur ti merë këtë loj, le themi falënderimi, por në nivel, nuk e di, më të masë e sa njërzor, atëherë ti kupton që pas ka akoma më shumë, do më thënë, pjesa e satisfakcionin nga publiku, sepse në fakt njëriju atë që vlerëson më shumë është kënajësia shpirtit, por lumëturin që të dishta kryosh, ta konservosh edhe të bësh diçka me atë, të nxjerrësh fuqin që ke brënda vetes, potencialin, dhe kjo është pikërisht ajo frekuensa në cilën unë jam futë gjitho vite, dhe po studioj, kam 10 vite që merë me këtë, trajnohem për të bërë trajner, është një tjetë nivel, por është një form arti, një form shfaqe që unë e bëj, sepse jam aty flas edhe i bëj njerëzit për sëri për qeshu, sepse trajnimi është me humor nga fillimi deri në fund. Normal. Por në fund, nuk është vetëm një kënaqësi e momentit, por është një efekt dhe një rezultat që zgjatë për jetë. Për gjithë jetën. Te filmi, dy gisht mjalt, është kanga, Elvana e këndon atë kangën e... Po. është një piesë e muzikës aty. Po, është kolona zanore e filmit. Shumë kangë e bukur, edhe sonte e kemi përgatit nga Frosina Mui, me bendin, robi, plakët, kur do në vetë. Normal që edhe ti... do të nga këndosh një kongë cilën dusht, një shka me band, ku e ke edhe piano, ne kemi një piano këtu shumë të bukër. Pasi që po thu. Pasi që po thu, po bre. Po të ndëgjojmë pra kongën që është në dygisht mjalt. Je. Të madhës Elvana Gjatës, Frosina Muin. Frosina. Edi ti nuk erdhe as tani, nuk më the të dhe një fjalë, që ti kjo se më si buda falë. Beso, nuk shkojnë gjërat ashtu si do.
se skaq më duhet kjo rini pa dashuri. Wow, Frosina, bravo! Thank you, Frosina, thank you. Shumë. Edhe bendi, edhe bendi. Mirë, ai babuka çka? Babuka? Shef i shkreti me syza djelit. Tu e kërku këtë kalimin e portu, im shu qenelës. Nësë me pas në babukën... Zdi qa këshim bo. Ermal, para se me na këndu ti një këngë, edhe duke ekzekutu në piano, adin sa fështirë është mi... Po, ma mërë mendja. Ky ma din, shumë fështirë është. A tekst, a mu koncentru në mikrofon? Po. A akordet, harmonit, që thujeme ato, këtë, është ko gja problem, po edhe lezet. Po. Para se me na këndu, që fa? Para se me na këndu, kisha pas shef edhe njerë me falenderu, edhe do shifemi me 22 dhe 23 janor, shtu në djele, në Klan Arena, qëfar kushtet bukra, kemu knaqë aty. Yes. Ju falenderojmë të gjithë shikuzve që na keni ndjek. Na tu ik, ju të na ndjek. Diasporën, së dëmës, mësë të leni pa ardhë për fund vit. Erdhë koha, hajde ni. Unë i kom edhe 20 milion pyetje tjera që ti kisha bo, po pëllojmë për hera të ashme. Edhe ketë kam prit me konë ashtu e me bota show e me... Jo, kjo ka qenë një intervist me Ermalin, me na tregu. Motivuse, bravo. Na në trajnim të shkojmë heqë, se na të tregoj këtë. Fak, s'kam tregoj asë një... E di. Pak videon e ponë, kanë pas mundësi me po videon, edhe me 22-23. Yes. Darin aty? Apo na përshëndet një arë? A jo? Është një këngë që mund përqenë shumë, sepse është një këngë shumë e vjetër. Nuk duha ta di edhe një nga qunat... Aji italiani. Italiani, apo... E kështë shumë qefe dhe thash, ok, s'po ja prishë. Po, gjithë jënë të mirë dhe e dojnë këtë stil të kongve, edhe kur këndën dikush live mirë, me nëzispresin me për cilë, edhe na këtu s'kemi kohë dhe për prova shumë, po, ti ki përvoj, këta kam përvoj, ku si s'pe bojmë heqë, a? Faleminderit, e përmbyllim Ermal Mamaçin me një kong të Ermalit edhe bendi Robi Plakët kur do vet. Vetëmi, ndjeje më ngesën të të ndjeje prani. Por unë nuk duha të dish, ti nuk duhet ati. Nuk duha të ati, sa shumë më ngon. As jo ora në mu, në shdo da e në kon. Nëse nuk jam aty, kur ti e ndëron. Unë nuk duha të dish, me ndim nga gjumi vëzgjon. Nuk duha të dish, se sa shumë më ngon. As jo ora në mu, nëse nuk jam aty kur ti e ndëron. Unë nuk duha të dish, me ndim nga gjumi të zgjon. Nëse nuk jam aty, kur ti e ndëron.
Unë nuk dua da di që mendin nga gjumi të zgjon. Așa, în acolo.